processuale. Kush janë ekspertët që Të nderuar miq të tjerë, përshëndetje dhe mirë se takohemi në misionin tonë të radhës 104.1. Do të flasim për zhvillimet apo aktualitetin politik në Kosovë, për listat zgjedhore dhe mëgjërësisht për këtë e kemi të ftuar Kura Blokaj. Përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje mirë se erdhe. Faleminderit që keni gjetur kohë dhe hapësirë të jeni pjesë e këtij misioni nga Istogu në Prishtinë për të kaluar kolonat dhe trafikun mjaft të ngarkuar. Zhvillimet politike në Kosovë tash 2 vite pothuajse janë të pastabilizuara. Nuk është që kanë qenë të stabilizuara, por për shkak të ngërshit politik, mosmarrëveshjeve politike kështu me radhë. Kemi një parafushatë zgjedhore, e cila së fundmi kemi pa dhe listat zgjedhore të deputetëve, kandidatëve në partitë të cilat do të garojnë në zgjedhjet e 7 qershorit. Nga ajo që është shkruar, komentuar apo politizohet në mediat sociale, ka reagime të shumta sigurisht, por tashmë si popull çdo kush nga ne është bërë një komentator politik, një analist, por neve na vjen nga ana profesionale dhe nga ajo që shihet nga njerëz që studiojnë dhe analizojnë këtë çështje. Si keni pa lista zgjedhore nga ato çfarë kemi janë bërë publike nga mbasdita e djeshme deri më sot, nga partia në pushtet deri tek Aleanca për Arminë e Kosovës, që po thuhet se ka krizë pragun, por që çdo herë po e kalon pragun zgjedhor, tashmë me një bartës të listës siç është Ardian Xhini. Do të kemi ndryshime në zgjedhjet e 7 qershorit apo do të kemi pak a shumë më njëjta si ato që i lan pas? Naim, interesant hyrja jote, i preke disa tema që janë shumë të lidhura me politikën. Spari përmende kolonat në trafik, diket që ata të cilët nuk janë politikanë të mirë ndërtojnë plane zhvillimore të atilla që i bëjnë qytetet tona jo funksionale. Dhe në këtë drejtim më lejo të prek një pikë e cila është ekstremisht e dhimbshme për shqiptarët. Këta njerëz që e kanë drejtuar Kosovën deri tani kanë trashëguar një popullat prej 2 milion, rreth 2 milion banor nga regjistrimi i fundit i vitit 81, ndërkohë që i projektojnë qytetet tona jo për më shumë se 1 milion banor. Pra nuk ndodh rastësisht ky projektim, do të thonë që tua vështirësoj shqiptarëve jetesën edhe tua bëj më të pranueshme jetesën diku tjetër, sidomos në botën perëndimore. E përmendë dytën që gati të gjithë merren me politikë, po ky është dështimi i dytë i klasës politike, kur nuk i japin drejtim kombit dhe shtetasëve të vet, por e çorientojnë deri në atë mos, duke mos i gjetur punë sipas profesionit caktuar, duke mos hapur zhvillim ekonomik dhe duke mos e angazhuar, kanalizuar andej ka duhet. Pastaj domethënë shfaqet ky demoralizimi i përgjithshëm dhe secili merret me politikë diti apo nuk diti. Fakti se ka ekstremisht shumë komentatorë dhe tema kryesore çdo tavoline nuk janë puna të arritura zbulimet, gara për shpike ose të tjera, por merremi me këta politikanë të dështuar, tregon që është vërtet një dështim i madh. Ndërsa te e treta, a do të ketë diçka të re nga kjo fushat zgjedhore, nuk mund të ketë diçka të re, sepse ne luajmë me të njëjtat rregulla dhe me të njëjtit njerëz. Duke qenë se janë të njëjtat rregulla që Kosova i ka si ndërton institucionet, do thonë ne shkojmë nga një cikël zgjedhësh në një cikël tjetër zgjedhësh, pa i dhënë Kosovës zgjidhje për problemet e veta që i ka. Ky është definicioni kryesor, domethënë ku ne duhet ta ngrinim zërin, sepse kemi të bëjmë me një sistem jo funksional, i hartuar për të qenë jo funksional, dhe kemi një klasë mediokre politike të aftë vetëm për zënka dhe ngatresa. Në vend që të shihnin modalitetet e zgjidhjes, edhe kur ligjet nuk kanë parapa, domethënë zgjidhje, këta edhe kur ka ligje që parashohin mbarvajtje dhe procedura për të ndërtuar institucionet, këta shikojnë se ku mund të ketë ngatresa dhe aty ngatrohen. Pra çfarë kemi? Kemi cikël zgjedhjesh nga zgjedhjet në zgjedhje, por jo zgjidhje të problemeve. Se kush janë tashmë në listat e deputetëve, zakonisht kjo është problemi tjetër i demokracisë në Kosovë,
kur këto parti nuk janë më parti me mendime dhe ide politike dhe me platforma politike, por janë të konceptuara si organizata për cilas mund të përfitojë ekonomikisht secili që bashkohet aty. Dhe pse këndemi, konkludojmë që vendimarrja kryhet në salla tjera, jo në zyrat e shtetit. Dhe pastaj parlamenti bëhet vetëm një cirk ku ata që kanë marrë vendim në një sallë tjetër vinë edhe bëjnë atë shfaqjen mediokre, domethënë përpara syve të publikut. Ky është një degenerim i përgjithshëm, një degenerim strukturor që meritën kryesore për këtë e ka klasa politike. Pra nuk pres që të ketë diçka pozitive. Nga lista deputetëve kemi figura të njëjta, tash sa kohë në këto lista kemi disa ndryshime. Disa figura konservatore, disa figura çuditshme, nëse mund themi, në lista. Pra, në atë që e kuptuam që nuk është tu tentu që këto listat janë të pasuruar me njerëz me bagazh të pasur siç i ka hije, siç do duhet të ishte. Po secila parti po ngaren mas njerëzve që mund t'i sjellin votë. Po jo edhe kuadrët për pushtet, për pozitë, pra thjesht po ngajnë mbas asaj që dikush mund t'i sjellë vota partisë. Këtë rast është kost të pastaj për partinë që do ta udhëheq ose edhe nëse është opozit, apo pastaj do të çojmë me letë krokodili se filan fistiku është bërë ministër apo zëvendës ministër. Për shkak se ka marrë një numër të madh votash dhe nëse ai nuk shpërblet në pozit, sigurisht që ka më kanë një zhgënjim. Formula më poshtër që i ndodh klasës, që i ndodh politik bërës në Kosovë është ngritja në prominencë përmes 3 mekanizma të cilët i kontrollon dikush tjetër apo jo shqiptarët. Kush janë këto 3 mekanizma? Të gjithë kanë një emër, është një lloj agjenture, është agjenturë, e cila e ndihmon dhe i pengon ata të duhurit, i ndihmon ata që nuk duhet të ngrihen dhe i pengon ata që do duhet të ishin në drejtim. Dhe si realizohet kjo? Në realizohet përmes medjave të kapura, të blera, të influencuara, nga fondet të dyshimta. Forma e dytë është, dhe të gjitha këto 3 forma që do t'i përmend këtu, janë pjesë e sistemit juridik. Më thonë i pranon ky rregull juridik që e ka vendi. Ato shiten sikur legjitime, janë brenda kuadrit ligjor, nuk kanë probleme me ligjin. Po ku ndodh korrupsioni dhe ku ndodh keqja këtyre gjërave? Ndodh për shkak se këta ecin përpara me agjenda të cilat atyre ju konvenojnë, por nuk ju konvenojnë as shqiptarëve, as shtetit, as kombi shqiptar në të ardhmen. Pra, një klasë politike formohet përmes medjave. Dhe këto media në bazë disa agjenda të caktuara. Dhe shohim, domethënë, ngritën në prominencë figura që promovojnë degenerimin moral. Figurat që promovojnë degenerim zgjidhen kandidat për deputet. Pse? Sepse ka ide që mund të ketë një përqindje të caktuar të vota. Pjesa e dytë vjen nga OEQ. Dhe OEQ në gjuhën angleze, kur shpjegohen roli i tyre i vërtet, është një soft power, një ndikim i butë. Gjoja është ndikim i butë, në fakt është një ndikim jashtëzakonisht i fuqishëm dhe agresiv, dhe këta krijojnë mendime, shfaqin ide, luftojnë ide konsensuese kombëtare, prekin tema të cilat shoqëria i ka mbyllur, i ka konsideruar për vlerë, dhe këta gjithmonë shpikin narrativa të reja, domethënë që shoqërinë të mos e lënë ka zhvillimi ka e mira. Dhe referuar disa statistikat janë të frekshme, në Kosovë ka mira organizata jo qeveritare të formuara që nga pas lufta deri më sot. Dhe këtu, duke qenë se duhet të kesh të paktën 3 persona për ta themeluar një OEQ, të cilën do ta ndikojnë një dorë huaj, domethënë përmes financimeve të tjera dhe i jap narrativën se çka duhet bëj, çka duhet punoj. Së fundmi, për shembull, jemi dëshmitar ku ekziston një organizatë e cila merret me tekstet e nxënësve tonë në shkolla dhe raportet e saj janë të atilla që duhet hequr figura e Mitsokolit nga librat e historisë
sepse nuk përkon me vllazërim bashkimin e ri. Shkojnë deri aty sa kanë propozuar që edhe lahutën e Malësisë të Gjergjvishtës ta largojnë sepse nxit nacionalizmet e tjera. Pra shihen në çfarë niveli dhe ku sulmojnë këto. Pra kemi një klasë politike e cila formohet edhe përmes OJQ-ve. Dhe e treta, ndikimi i politikbërjes në Kosovë bëhet edhe përmes mekanizmave fetare. Dhe kur e them këtë, nuk kam çare pa i prekur të tri bashkitë e mëdha fetare në Kosovë dhe rolin prapa tyre, ose si shfrytëzohen, si instrumentalizohen këto bashkësi nga dikush tjetër. Dhe çfarë prodhon në politikbërjen e Kosovës. Ne nuk kemi fare diskutim për Kishën Ortodokse e cila është zyrë, është institucion i sigurimit të Serbisë. Është mjet i shtetit, është instrumenti i shtetit të Serbisë brenda Kosovës. Thonë, për këtë nuk kemi nevojë për elaborime. Çdo shqiptar këtë e ka të qartë. Ata shkojnë deri në atë nivel sa tentojnë të na i marrin krahët përmes Shqipërisë, duke propozuar në Shqipëri atje të formohet një shtet Bektashi, që e merr bekimin e kryeministrit të marrë të Shqipërisë, dhe nuk është qëllimi që të ketë atje një shtet Bektashi brenda shtetit të Shqipërisë, por qëllimi është që të thotë shqiptarëve në Kosovë dhe të tjerëve që kur lejohet dhe kur qenë ka funksional në Shqipëri një shtet Bektashi, ku është problemi që t'i bëjmë mini shtetet të gjitha kishat ortodokse brenda Kosovës. Pra shikoje se ku funksionon agjentura dhe si funksionon agjentura. Në dy, kemi një ndikim të cilin do doja ta flisnim bashkarisht, e cila realizohet përmes Kishës Katolike në Kosovë, dhe kjo është agresive. Tendenca për ta orientuar Shqipërinë dhe për të prodhuar politikanë të cilët të orientojnë shoqërinë shqiptare drejt katolikocentrizmit është djallëzore dhe armiqësore dhe prek deri edhe sigurinë kombëtare të Kosovës. Kjo shkon larg, kemi shtete të tjera, të cilat fatkeqësisht disa mjeran i konceptojnë si shtete mike të Kosovës, por që shkollat e tyre e kanë ndikuar këtë propagandë dhe janë jashtëzakonisht si themi agresiv dhe nuk heqin dorë nga kjo. Kanë prekur figurat kombëtare të shqiptarëve, e kanë prekur edhe Skënderbeu duke e quajtur atlet të Krishtit për ta nxitur mospranimin si hero kombëtar të shumicës së kombit. Kanë promovuar në Nën Terezë, domethënë si humanistën, si modeli i gruas shqiptare, dhe domethënë shkon edhe aty dhe thonë që edhe Ibrahim Rugova, që konsiderohet një figurë me kontribut jashtëzakonshëm për pavarësinë e Kosovës, ka bërë një konvertime të tjera. Këto janë tendenca të qëllimshme afatgjate përçarëse, por që do të ketë pasoja në të ardhmen. Dhe kush janë këta? Janë e njëjta, dhe shikot është se si mund ta marrim si shembull ilustrues se si zhvillohet në Kosovë për publikun kjo. Ndoshta do të jetë hera e parë që do ta dëgjojnë, po dua ta them. Në kohën kur Jugosllavia ishte vënë në pikpyetje ekzistenca e saj dhe shtetet anëtare të Jugosllavisë po projektoheshin të dilnin të pavarura, lancohet ideja e botës serbe, krijimit të botës serbe. Domethënë të shpëtohet ajo që mund të shpëtohet nga Serbia. Pra bie Jugoslavia, por ne të realizojmë botën serbe. Dhe tani fillojnë agendat të aktivizohen dhe kemi shtetin e Kroacisë, i cili deklarohet hapur për pavarësi dhe përgatitet për të futur në luftë. Duke dashur dhe duke e ditur që deri diku se ku do të përfundojë Jugoslavia, ata tentojnë të hapin në Kosovë frontin e jugut, të ashtu quajtur fronti i jugut, dhe për këtë zbret një agjenturë shumë e fuqishme kroate në Tiranë, që Tirana zyrtare ta bind Kosovën të futej në luftë në të njëjtën kohë me ta. E dyta, dërgon presidenti Tuđman një person i quajtur Tom Hajdari me mision të politikanë të Kosovës pikërisht me këtë iniciativë,
vijë edhe një tjetër, Tom Berisha, nga një rrugë tjetër, po me këtë mision. Dhe cila ishte hilja që e bënin kroatët ndaj shqiptarëve, edhe që nuk po heqin dorë. Hilja ishte e thjeshtë. Ata donin që të fillonte një luftë në të cilën Serbia ishte aftë që Jugoslavia kishte rënë, ishte që ishte kohë kur do të shpërbehej definitivisht, dhe në qoftë se shqiptarët e Kosovës do të fillonin një luftë në të njëjtën kohë me kroatët, Serbia do të drejtonte të gjitha armët e trashëguara nga Jugoslavia në drejtim të Kosovës, ndërkohë që ata do dilnin gati pothuajse të palagur në pavarësinë e tyre. Dhe tani është njëjta shkollë, njëjta agjenturë e cila promovon katolikocentrizmin në Kosovë dhe i shohim figurat e tyre se kë i mbështetin. Zakonisht bëhen ministra, njerëz të tyre, një kohë kanë qenë sekretar në Ministritë Kyçe të Kosovës, bëhen ambasador, edhe pastaj i kemi këto skandalet që dolën në media të pagesave nga Beogradi e të tjera. Pra, shikoje se si funksionon kjo. Edhe e treta, duhet ta përmend edhe shqetësimin tjetër, edhe në për institucionet fetare të islamit, kemi pasur thirrje ose disa zëra, të cilët fatmirësisht u mbajtën të izoluar, që të mos pranohej shteti jonë si shteti i besimtarëve, që të mos pranohet ideja kombëtare, që nacionalizmi shkon në kundërshtim me islamin dhe të tjera. Dhe këtu ishte një investim strategjik, jashtëzakonisht armiqësor për shqiptarët, për vetë fenë muslimane në Kosovë, sepse tentohet të përçahet binomi fe dhe adhe. Tenton ta përçajë dhe në momentin kur ti bën këtë përçarje, atëherë ti je një person, një besimtar i pa adhe, ose je një besimtar i pan ides, domethënë, që me ty jetohet në rregull, edhe në qoftë se jeton në Austri, në Gjermani, në Itali, s'është më rëndësi ku jeton, më rëndësi është ti përmbush 2-3 liri tua prioritare për fenë dhe duan që të largojnë nga adheu. Pra e gjitha kjo është e mirë menduar, është agjenturë e mirë menduar. Dhe për këtë arsye, një klasë politike që formohet nga këto 3 institucione, nuk ka mundësi të dalë klasë e mirëfillt që i çon shtetin e Kosovës përpara ose që i avancon idetë që duhet i ketë. Që po i bie, këto lista nuk janë të rastësishme. Asgjë nuk ndodh rastësisht në Kosovë. Nëse guxojmë të shprehim këta zhglë që janë në lista, për dikon janë të rëndësishëm sepse do të shihet misioni i tyre pas. Nuk dua të themi zhglë në kuptimin e asaj, sepse shikojeni. Edhe mendjet më të ndritura, më të zgjuara mund të bien në momente të caktuara të hile të caktuara. Se ata që bëjnë hile, ata dirigjentë e vërtet, janë njerëz shumë inteligjent dhe ndërtojnë kurthe inteligjente. Dhe zakonisht këto kurthe inteligjente ndërtohen sapo shteti, kombi, shfaq një lider me ide kombëtare. Dhe këta, qoftë i afrohen, qoftë kapin, qoftë sabotojnë, qoftë i ndërtojnë bashkëpunëtor të këtij lloji, vetëm që për të mos e lënë të marrë vendimet e duhura. Dhe në këtë kuptim, një pjesë e madhe e njerëzve kur shohin një lider me ide kombëtare, mendojnë që është grupi i tyre dhe ndaj duhet ta mbështesin. Pra nuk kemi pse i fajsojmë pjesëmarrësit në lista ose të tjerë. Por unë fajsoj intelektualët që nuk po e ngrisin zonën sa duhet dhe sikur është blerë heshtja atyre me diçka. Këto zhvillime politike në vend, përveç kostos ekonomike, kostos pastaj për shkak se bota është duke ballafaqohuar me krizën politike ekonomike, ka dhe kostën që mund ta ketë në ato që e them mas një kohe që do ta paguajmë ne ose gjenata të tjera tashme. Por tani për tani, nëse po referohemi zhvillimeve të fundit,
po i bie që çdo 6 muaj të kemi zgjedhje, qytetarët janë të zhgënjur. Unë si gazetar ose si moderator këtij emisioni, pash disa vende, nuk e di sa është zyrtar sondazhe ose ato dhëna, por që 70% e të rinjve të Kosovës pretendojnë me ikë nga Kosova. Pra nuk kanë shpresë tek qeveria shpresës siç po quhet. Çfarë të bëjë kjo gjenerat që petë këto? Ne udhim nga një fshat ku ka mbi 1300 shtëpi dhe janë vetëm 350 të banuara vëmëtarisht. Kemi lagje të thata, të shkreta, nëse mund të themi. Mund të fajsoj politikën për këtë, është një projekt i dikujt që thjesht ta lë Kosovën parini, nëse lëshojmë tash Grandin, ku ne jemi në studio, në çdo dytën lokal kemi pa që lipët punëtor dhe punëtore. Pra s'ka rini, nuk ka nga një shkollë që ka pas 3 paralele kemi me 1, që ka pas me 40 nxënës kemi me 25, me 26 kështu më radh. Nuk po fusim listë fush Kosovën, sepse në fush Kosovë janë gjithë të pranishëm atë. Pra është një projekt i dikujt kjo që të shpazot Kosova? Po, jo vetëm Kosova, po i gjithë etnikumi shqiptar, jo vetëm Kosova. Kosova si pjesë e projekteve... Nëse Kosovës, ata po dominojnë në vendet të Evropës, po dominojnë me pozita, me trashpërshomin politik, Shqiptarët e Kosovë, shqiptarët në kudo në botë kanë shkëlqyer, jo vetëm në këtë zaman, por në çdo periudhë. Pse s'po shkëlqejnë në Kosovë? Për shkak të sistemit. Ky sistem e lufton virtytin. Duke qenë se ti ke ndërtuar një sistem i cili lufton virtytin, e lufton vlerën, ti bëhesh laborator i prodhimit të burracakëve. Dhe në skenë politike dalin ata të cilët kanë guxim, por ky guxim mbështetet për shkak të ignorancës tyre. Jo për shkak se din të ofrojnë një zgjidhje. Prandaj i shohim domethënë këto devijime kaq larta që ndodhin. A është projekt shpopullimi i trojës shqiptare? Po, në forma të tjera. Ti ke qenë pjesë e 4 gjenocide të cilët janë projektuar nga Kisha Ortodokse Ruse, nga Kisha Ortodokse Serbe, nga shteti i Serbisë, nga shtetet ortodokse që i kemi fqinje, Greqia, Mali i Zi, Serbia, Bullgaria, dhe që kanë pasur mbështetjen 300 vjeçare të Rusisë. Pra ke edhe një fuqi të madhe si Rusia, e cila mbështet këtë projekt dhe nuk heqin dorë asnjëherë. Dhe tani, në qoftë se nuk e kanë arritur me lufta, me gjenocide, me vrasje, me gjithë këto shkatrime për gjitha këto vite, nga 1878 deri më sot, më të madhen rezultate kanë arritur përmes klasës tonë politike. Sepse Serbia arriti në 99-shin të na largojë mbi 1 milion shqiptar të Kosovës, por kthimi ishte për pak ditë u kthye gjithë popullata në Kosovë. Ndërkohë që këta që kanë emigruar tani në botën perëndimore, si është i mundur kthimi i tyre? Si është i projektuar kthimi i tyre? Pra nuk kthehen. Dhe konkludojmë me të drejtë se atë që nuk e ka arritur Serbia për kaq shumë vite, bashkë me Rusinë, me elaboratet e tyre, me gjithë ata shkencëtarë, me ushtritë e tyre, me diplomacinë e tyre, me armët e tyre, me vitet e torturave, me sundimin e egër, e kanë arritur përmes politikanëve tonë mediokër, se fjalët e tjera nuk janë për të futur në odat e shqiptarëve, po i bie që disa prej komenteve që i shohim në rrjetet sociale. Ky me Serbi, ky i shitur, ky i pagum, ky ka për qëllim. Nuk është rastësi, pra janë muhabete që janë sjell. Do të se për çdo politikan thuhet që është i Serbisë, që është e pamundur, me qenë pëmëroj gjithë nuk janë argat Serbisë. Por shumë opozitarë që thonë për partinë për shtet që është për argat e Serbisë. Ata pastaj thonë për këta që janë argat e Serbisë. Pra këto fjalë që sillen nëpër xhamat, nëse mund të themi, e kanë ndikon një bërim. Nëse preferojmë të çka thotë. Në qoftë se i referohemi fjalëve për kryeministrin Kurti dhe akuzat që janë bërë atij për këtë çështje, ka pasur akuza nga ish kryeministri i Kosovës, i cili nuk i ka faktuar përpara publikut. Në një sistem normal,
barra nuk bie mbi atë i cili akuzohet që të ofrojë të kundërtën, për çka akuzohet, por barra e fakteve bie mbi atë që e bën akuzën. Dhe duke mos pasur faktet që t'ja ofrojë publikut, por vetëm analizë, unë mendoj për shkak të kësaj, atëherë këtu kemi të bëjmë me një dezinformim i cili e ndikon psikozën e publikut. Por, se a do të ketë edhe në të ardhmen, shikojnë si ndodhin këto gjëra. Asnjëherë, asnjë ushtri, asnjë shtet i cili ka pasur në sundim një vend tjetër nuk tërhiqet nga aty për gjithmonë. Ti mund ta bësh çlirim, mund të çlirohesh, ajo rri me agjenturën e saj. Të brendshme. Të cilën mund ta injektoj, mund ta fshej brenda, mund ta infiltroj. Dhe në qovë se ti ndërton kapacitete shumë të mira, shumë të sakta, profesioniste, dhe ja pamundson edhe agjenturën të brenda vendit, prap ka ndikim kulturor. Pra ka njerëz që kanë nostalgji për Jugosllavinë, për sistemin e Titos, për shtesat e fëmijëve të tyre, për qetësinë që kanë jetuar. Ratin që kanë pas. Askush ka mundësua me pasaport jugoslave në të gjithë botën, domethënë ka ndikim kulturor. Asnjë tërheqje nuk është tërheqje e plotë. Dhe procesi i rikthimit, si fillon procesi i rikthimit? Përmes sabotimit, nëse agjentura bëhet shumë e zoja që ta sabotojë shtetin e çliruar apo atë që ringritet, mirë po fazën e parë e bën përmes ndikimit kulturor. Për këtë arsye, a ka Serbi në Kosovë? Po, sepse e shpjegova që nuk tërhiqen, nuk ka tërheqje të plotë. Edhe gjithmonë vetëm i rifreskojnë. Kanë humbur, po e marrim si shembull, kanë humbur në vitin 1400. Sepse dihet me sjeta kanë qenë një shoqëri në ekspansion ata. E kanë humbur për 460 sa vite dhe dokumenti i shpalljes luftë të parandorisë osmane nga mbreti Peter i Serbisë thot, po kthehemi në Serbinë e vjetër, sepse janë krijuar kushtet. Domethënë tashmë nuk e konsiderojmë parandorinë osmane as fuqishme sa ta mbaj Kosovën, thonë, po kthehemi në Serbinë e vjetër, që i referohen ata. Pra këta janë një armik i cili nuk heq dorë as pas 460 vitësh mos prezencë ushtarake ose sunduese në Kosovë. Dhe nuk i drejt të pretendosh që për 30 vite, 20 vite pas luftës kanë hequr dorë ata nga Kosova ose heqin dorë nga Kosova. Ja po e marrim për shembull iranianët, kombi iranian, te ideja e martirizimit të nipaut të profetit. Ata nuk e falin vrasjen e tyre që ka ndodhur 1500 vite më herët. E përpunojnë. Këto janë karakteristikat kombeve, një individualist, i cili kombi ka karakteristikat e veta, po kapen, pozicionohen dikun dhe vetëm se e ushqejnë, e riciklojnë edhe e kthejnë në shërbim kohë pas kohë sa atë ka nevojë. A ka politikan? Po. Ne i kemi pasur disa rezultate të Agjencisë për Inteligjencë Kosovës, disa arrestime, dhe mos harrojmë, më e vështira fund është zbulimi i agjentëve edhe arrestimi i tyre. Duke qenë se janë një numër i konsiderueshëm i arrestimeve, konkludojmë domethënë që janë këtej edhe përpiqen të ndikojnë. Ndonë se u zgjuruan pak, po shumë e rëndësishme kjo, po kthehemi pak tek fushatat zgjedhore të zgjedhjeve të fundit, edhe këto që i lan pas. Nuk ka premtime. Thjesht pra ka lider shpirtëror që votohen dhe nuk ka premtime qysh pa të fillue, sepse pas luta ka qenë realisht paradim krahi i luftës dhe krahi i paqes, nuk ka pas premtime. Pastaj një falloj vetëdijsimin se mund ta quajmë të popullit dhe filluan premtimet, realizimet e kështu me radhë. Apo kthehemi në kohën e pas luftës që duhet të votojmë lider, këtë rast po e supozojmë që është Albin Kurti apo të tjerët, edhe nuk ka premtime në fushatat zgjedhore. Nëse në krahasim me një kohë që ka pa të filluar disa premtime, këtë do të bëhet, këtë do të bëhet kjo. A kanë blerë politikanët mendjen e qytetarëve që këta nuk
pra duhet me bind ata një herë me votue një X person, dhe me ati dash premtojmë, dash mos i premtojmë, mjafton të i futesh në zemrën e tij e pastaj të konsiderosh si ide shpirtërore edhe nëse ti bën gabimi je i falshëm në atë. Pra e pam një video për shembull dje që shkolloi në rrjetet sociale në Vushtri ku një i moshuar i tha Vjosa Osmanit rrugova ka qenë një dhe ti thaje 2. Në shembull banal, por ai gjatë fjalës u mësunu dhe filloi të çaj. Pra, po i shëntrojmë disa figura që janë zavendësueshme. E ka sqaruar Platoni mira vite më herët atë që tash njihet si kurtha e shpellës Platonit ose shpella Platonit, ku futet dikush edhe shën në një monitor, ndërkohë që prapa tij ka dikush që lëviz hije. Ti thuash atij njeriu që shikon se po shen hijet, ai për të është shumë e vështirë ta pranoj atë si realitet, por ja që është realiteti. Politikanët thonë kanë krijuar lojra ku ata shfaqen si aktor. Thonë, po të mos jetë kjo fizionomi e rregullat që këta i kanë caktuar, këta nuk do të ishin fare në skenë, sepse nuk përfaqësojnë as ide kombëtare, as nuk përfaqësojnë menaxhim të saktë, as drejtim. Realisht, më thonë, më të dobtit politikisht në krahasim me nevojat e kombit shqiptar dhe të shtetit Kosovës janë në politikë. Kur i krahasojmë nevojat e shtetit tonë me këta që i kemi në skemë politike janë më të dobtit. Dhe i ke parë, domethënë, këta nuk synojnë asnjëherë emancipimin shoqëror, vetëdijsimin e publikut. Unë e konsideroj më të emancipuar popullin në Kosovë se sa vetë politikanë. Dhe ja ku e ke shembull, mund ta marr një shembull shpejt për ilustrim. Zoti Kurti ka marrë nga 50% që i parë për qeverisjen e tij ka rënë në 42%. Pra si vot për punën e tij në qeveri ka qenë vot i cili la poshtë. Po pse u rrit përsëri mbi 50% te ineti publik? Sepse publiku nuk do bllokat të shtetit. Pra është më i emancipuar se klasa politike. Ditë të vlerësoj edhe mos punën e tij dhe të ndëshkoj në një lloj mase, po në të njëjtën kohë e konsideron bllokimin e shtetit më të dëmshëm se sa qeveria Kurti. Pra jemi më të emancipuar si popull se klasa jon politike. A ka individ që bëjnë këso skena, që çajnë, që ndikohen, që bëjnë, po fatkeqësisht, por është vështirë, domethënë, që ti edukosh të gjithë publikun në atë mos sa të kenë vedije politike. Kjo klasë politike është e zëvendësueshme, or është urgjencë kombëtare zëvendësimi i tyre. Është në qoftë se ka prioritet. Kush do bëj zëvendësimin e tyre? Po të parët që duhet të flasin janë intelektualët. Ata janë më të heshtur. Po, pra nuk janë intelektual. Por vazhdojnë të mbesin në pozitat që i kanë, për shembull. Ata të cilët pajtohen me të keqen, që u bëjnë shqiptarëve të keqen si program ose si normë të pranueshme, ata nuk janë intelektual. Ata janë të dresiratur ose akademik të dresiratur. Kanë qëndruar nëpër katedra vetëm për t'ia dëshmuar një pëndhenësit të tyre se shiko, unë kam qëndruar 4 vite për këtë diplomë. Në Prishtinë. Pra edhe unë rri para teje, para urave tu, sepse ja ku e kam imzane e durimit për duruar ty, dhe më thonë, e ki mira pas e ki mira. Shikojani, sistemi i cili nuk nxjerr individ është sistemi i cili tenton të krijojë dresur të përgjithshme, dhe në dresur të përgjithshme kemi edhe dekadencë të përgjithshme. Dhe ku janë rilindjet, kush duhet ta bëj? Zakonisht janë individ. Dhe në të gjithë shoqëritë e botës janë individ rreth të cilëve kapet ose bashkohet një pakicë vogël. Kur me që jemi ka fundi, shkurt
me që basi shprehini shumë media, prognoza, nuk po themi, por si e shihni këtë zgjedhje? Do të ketë ndryshim të rezultateve, do të ketë ngritje të LDK-s siç po supozohet me ardhin apo me rikthimin e Vjosa Osmani në një figurë e njohur politike, por jo edhe stabilizuar për shkak se kemi pa përqafime të ndryshme të saj, apo do të kemi edhe PDK në cila e refuzoi një nga ish figurat kryesore të PDK-s Fatmir Lima, i cili të paktën pra ka disa qytete që ka fuqi politike dhe mund të sillte vota, por se duket kryesia e PDK-s nuk e dëshiroi, dhe kemi një aleancë e cila me një lider të ri, po e quajmë paktën, dëshiron ta kalojë pragun. Në pika shkurta me qenë se s'kemi shumë kohë. Nuk do të ketë asnjë ndryshim. Lëvizja Vendosje do ta shënoj fitoren e radhës me një lehtësi absolute. Nuk ka kundër kandidat. I vetmi që ditë trika politike në skenën tonë politike është Albin Kurti. Të tjerët nuk kanë fare lidhje të bëjnë me shkencat politike dhe shihet kjo nga veprimet e tyre. Riktimi i Vjosës në LDK nuk do ta ngrisë LDK-n? Leçi nuk do ta ngrisë LDK-n, por në afat gjatë është hapi ndoshta i parafundit drejt kalimit të LDK-s në një ballë kombëtar që ka Kosova. LDK-ja nuk e ka kuptuar asnjëherë që ajo ka qenë një lëvizje kombëtare shqiptarëve dhe për këtë arsye projekti ndaj saj ka qenë shkatërrues. Siç ka qenë edhe projekti shkatërrues ndaj ushtrisë lirëtare të Kosovës. Sepse ato lëvizje që arrin rezultate, të tjerët duan që t'i zhvleftësojnë. Dhe ja ku kemi, domethënë ja ku orientohet një rënje sistematike e lidhjes demokratike në gabim pas gabimi, lëvizja kombëtare që ka ideuar ose i ka bashkuar shqiptarët për pavarësi dhe ka arritur një rezultat. Dhe kemi edhe në anën tjetër luftën ndaj ushtrisë lirëtare të Kosovës deri te dërgimi i tyre në Hag si organizat kriminale. Të dy organizatat nuk e kanë kuptuar drejt sakt ose e kanë kuptuar disa, por kanë qenë të pafuqishëm për të kundërvënë, por projekti për shkatërimin e tyre ka ekzistuar dhe vazhdon edhe më tutje. Kthimi i Vjosa Osmanit në LDK është në kundërshtim me frymën e rrugëvizmit. Të gjitha figurat që kanë dalë nga LDK-ja në kohën e Ibrahim Rugovës kur nuk janë kthyer, nuk i ka lejuar vetë presidenti Rugova të kthehen, sepse ata që dalin zakonisht për ide karrieriste, për dëshira të veta, për ego të tyre, janë në kundërshtim me projektin kombëtar gjithmonë. Nuk është e rëndësishme kush je, çfarë bën, në momentin kur kalkulon interesat tua më prioritare se diçka të atdheut, atëherë, më thonë, politika jote do të kthehet në kundër ndihmë për shtetin, në antiveprim. Pra, e dyta, ajo deklaroi së fundi që vi në LDK për të kundërshtuar dikë që i kërkon aleatët tonë që ra për bundstillin. Ndërkohë, ditën e fundit ose natën e fundit tentoi të bënte ndryshime kushtetuese vetëm për të rizgjedhur presidente dhe kur e pa që as aty as këtu as tash del dhe thotë që paska politikan kosovar që i kërkojnë qyra aleatit strategjik. Pse nuk e ka thënë më herët? Pse nuk e ka penguar më herët? Kjo është temë sigurisë kombëtare. Të gjithë shqiptarët do të reagonin nëse kjo do të ishte vërtet, dhe i pari ndërta jam unë. I pari ndërta jam unë që do të ngrisja zërin që nuk kalkulohet kështu me aleatët strategjik. Pra, pyetja është, përgjigja është, nuk do të ketë fare ndryshim. Në publikun e Kosovës ajo është një karrieriste smur dhe nuk ka sësi të marrë votë diko. Është i kotë veprimi i saj. Fatmirësisht, atë që s'po arrim ne ta demaskojmë me kohë, do thonë se publiku nga njerë po priton të koncentrohet apo udhtohet në momente të caktuara, ne demaskojnë këta njerëz vetë rrugës. A gaboi PDK që nuk e mori Limajin? Partitë në bazë krajinore duhet të shuhen. Nuk është e rëndësishme as Limaja, as kryer. Shikojeni,
LDK-ja ka ngel me Bastian Istogu. AK-ja me Bastian Deçane dhe një pjesë të komuna në Dugazhin. PDK-ja në Skënderaj dhe në Drenas si Bastian fiton nga njerë edhe me ndonjë kandidat mirë në Ferizaje të tjera, po si Bastian. Dhe Nisma është Bastian në po. Dhe emrusi përbashkë ti të gjithave, Bajraktarizëm. Bajraktarizmi është në kundërshtim me idenë tonë kombëtare. Për këtë arsye ata duhet të shpërbëhen edhe të hiqet fuqia atyre dhe duhet të mos mbështeten nga publiku. Korab, faleminderit që ishe pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Të nderuar miq, kaq për këtë emision, do të takohemi në të nesërmen, pra nesër në emisionin tjetër të radhës. Ju vazhdoni edhe me tutje të qëndroni me programet tona në vazhdim. Mirëmbëngjes. Kush janë ekspertët që